E zëm zemrën e Franceskës në këto momente? Është dikush në zemrën tënde? Mendoj që jam e pushtuar dhe e rrethuar nga njerëz që vërtet më duan. Por jetën time personale do doja ta mbaja personale, sepse siç edhe e tham, me rrjetet sociale dhe me kohën që tani ka ardhur të internetit, çdo kush po ndikohet edhe nuk dua që të humbas askënd për shkak të një goditje nga interneti. Me sa dim, duke kujtuar pak në intervistat e tua të mëparshme, ka patur dhe momentet kur të shthyer edhe zemra. Ti ke patur një lidhje të mëparshme, ke folur dhe për këtë. Ty të kanë zhgënjur? Patjetër. Mendoj është një emocion që ta dhuron jeta, edhe zhgënjimi dhe lëndimi. Ndoshta pret shumë nga njerëzit, por merr pak. Mendoj që kalon, sidomos me kohën dhe me moshën, çdo gjë kalon dhe i mendon gjërat që pak më të lehta. Po për të tradhtuar, të kanë tradhtuar? Edhe më kanë tradhtuar. Ka qenë, le themi, besoj një nga plagët e para të dashurisë ajo. Mendoj që po, por mendoj në një moshë të re, sidomos sot, njerëzit janë të lirë, të zgjedhin dhe të jenë me këtë ju doj zemra dhe të bëjë çfarë të doj zemra, por pa lënduar dikë tjetër. Je hakmarrëse si natyrë? Jo, nuk jam hakmarrëse. Domethënë, momenti që ndodh një tradhti, ti thjesht e zgjon dhe kaq. Jo, nuk jam hakmarrëse. Mendoj që ka qenë një ndjesi që dikush e ka ndjer. E ka përjetuar në atë lloj mënyre, mendoj që ndjesinë e keq apo të mirë, ja le personit tjetër, thjesht vazhdon përpara. E kuptoj. Të pyes se shumë gjëra ndodhin në këtë Shqipërinë tonë të vogël edhe ndonjëherë edhe të madhe për nga zhvillimet, edhe flitet shpesh edhe për këtë pjesën e mamori burrin, mamori të dashurin. Në fakt është një temë shumë e rëndësishme, sepse siç edhe thash, duhet të edukohemi pak të vetë përmbahemi, duhet të edukohemi t'i lem këto paksa këto të internetit, këto shprehje, këto videot, që gjërat që qarkullojnë, këto moralet e pavlera, këto... Ose të shtirë rëndë njërë. Ose të shtirë, po. Ose dhe disa forma vajza me shkuj nuk e di si mund t'i shuaj, që vajzat i ndjekin. Mendoj që është e gabuar, nuk duhet të ndjekësh asnjë mashkull. Gjëja që ti duhet të ndjekësh, sidomos sot, shkollimi, edukimi, edhe ëndra jota. Me që je hapur dhe sinqert, atëherë të pyes shumë sinqerisht, çfarë ndjeve kur zbulove që ishi dashuri të kishte tradhtuar? Komplet e thyer, është gjëja e parë që mund të ndjesh, por mendoj që nuk ka nevojë për akmarrje, nuk ka vend për t'i bërë dikujt tjetër keq, nëse dikush tjetër ka qenë i keq me ty, nuk ka pse ti të shkosh në nivelin e tij. Thjesht mund të ecësh përpara, akmarrja më e mirë është për të bërë më e mira vetes tënde. A të kuriozitetin për të ditur se si është ajo tjetra? Pa tjetër. Duhet ta dije. Shiko, me kalimin e kohës, çdo gjë shkon në vendin dhe në gjërat e në pikën ku duhet të jetë. Më ka ardhur, më ka kërkuar dhe falje, kështu që goca vijn, kthehen, gjithmonë kthehen. Ai apo ajo? Të dy. Të dy. Mirë, tregon një lloj qytetarie. Pa tjetër. Por gjithsesi është pjesë e së kaluarës. Pa tjetër që po. Tani, ti e di që portalet, unë e kuptoj që të bezdisin, do njerë lajme të janë dhe fake, po ka patur lajme ose je përfolur për disa kohë që për një histori dashurie apo një lidhje me këngëtarin Butrin Dimeri. Nuk mund të mos lija patët nga të smuar pak këtu. Di që jeni miqë, ti e ke mohuar, apo jo? Jo, absolutisht. Një lidhje miqësore, është një djalë shumë i mirë, siç e kam thënë, është shumë punëtor, është shumë i aftë. Ne kemi pasur një projekt së bashku. Butrin, të lutem, posto, plotso, bëj çfarë të duash, lutem nxirr atë projektin. Të zgjidhja. Në çdo daljen time, po, në çdo daljen time i them të lutem se po më vënë në siklet, lutem kur do dalje. Projekti nuk ka dalë akoma. Jo, akoma dhe nuk e di, është një projekt shumë i bukur. Po i shton dyshimet ai, domethënë. Nuk e di se çfarë përpret sepse është një projekt shumë i bukur edhe me shumë vlera. Edhe i them që kur do postohet, nuk e di, po e mendoj. Kështu që kemi pasur thjesht një bashkëpunim, një projekt së bashku. Po Butrin t'jala me djali është me të drejtën. Lum kush e merr. Me që jemi këtu,
ka ndonjë nga djemtë e showbizit shqiptar që për shkakun e simpatizon ose e pëlqen? Të duket interesant. Po mirë, të them crushin tim të parë. Jepi. Ledri Vula. Ledri Vula. Okej. Okay. Si duhet jetë partneri yt ideal? Domethënë, ke ka një profesion caktuar, nuk e di, duhet jetë model, politikan? Jo, nuk duhet të ketë fare të bëjë me botën e artit. Duhet të jetë sa më larg botës. Do një biznesmen ndoshta, pse jo? Është rëndësishme pra paraja, fakti që ky personi yt që do të jetë në krah të jetë edhe i pasur për ty? Nuk mendoj që ka rëndësi paraja, sesa ka rëndësi statusi, sepse në momentin që dikush ose një mashkull ka status, ka vetbesim dhe mendoj që mund edhe të përballoj, le të themi, punën time. Daljet e mia publike dhe gjithçka tjetër. Ti fole për bashkëpunimin me Butrin Timerin, po jam kurioze nëse ke ndërmend të bësh një bashkëpunim në të ardhmen, se me sa di ke një, le të themi, një dëshirë në sirtar. Mhm. Ke dëshirë të provosh veten, përveç fushës së modelingut që e vazhdon, do të vazhdosh për fashion designer në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ke zë për të kënduar dhe ke dëshirë ta provosh apo jo? Po, pse jo? Ndoshta mbas kthimit tim nga Meksika, pse jo? Për të bërë ndoshta një këngë. Okej, okay, çfarë të pëlqen më shumë? Ka ndonjë rrymë të caktuar? Rryma latina. Shiko, se sapo përcollëm përpara teje një tenor, edhe na kënaqi me të drejtën me muzikë, sidomos muzikë të vjetër shqiptare. Ti ke ndonjë strofë që pse jo, ta bënim për herë të parë një mis që këndon në këtë studio? Nuk ka ndodhur deri më sot, kështu që okej, okay, po e provoj pra. Jepi. Gjeshmëri edhe me Elvanën. Do ishte shumë besoj e bukur t'ju shihnin edhe pse jo. Po pse jo? Përqen si këngëtare. Patjetër, është një këngëtare shumë e mirë. Unë profesionistë nuk jam, po zëri më pëlqeu. Juve ju pëlqeu apo jo? Franciska, në nëntor ti shkon në Meksik dhe do na përfaqësosh pikërisht me atë fash Miss Universe. Nuk mund ta mbyllnim pa një mesazh që besoj që e ke mik përveç se koleg. Vetëm surpriza sot për mua. Ja ta shohim.